U bëm 2 muaj e gjysmë, ku përjetova eksperienca e emocione të ndryshme, të cilat për mua kanë qenë sfiduese, por në të njëjtën kohë edhe fituese. Më një korrik u transmetua materiali i parë të cilin e përgatita për këtë vend, e ai është ulqini. Një javë pas ulqinit, mua më priti një përvojë re, e cila ishte përcjellja e festivalit të filmit të shkurtër dhe atij dokumentar DokuFest. Ishte një përgjegjësi e madhe sepse gjithçka ishte drejt për drejt, stres më shumë. Megjithatë, me përkushtim të madh dhe me vullnet të madh të gjithë ekipit, ja dolëm ban. Gjatë qëndrimit, atje kemi përcjellë të shikuesit çdo gjë që e ka karakterizuar këtë festival më të madhi në vend. Si që ka bërë KTV-ja gjatë 10 vjetëve të sponsorizimit të ti. Në fund të përvojës disa ditore, e tëra u kurorzua me një aheng të ashtu quajtur KTV Punk Party. Po, mirë më ngjezi edhe nga unë Ana dhe... Pas rikthimit nga Prizreni, nuk shkoj shumë kohë dhe u inkuadrova në emisionin në mëngjezit të KTV-s sot. Si çdo fillim i ri, edhe kjo përvojë kishte sfidat e veta, por që edhe ato u tejkaluan. Prej atëherë e deri më sot kam realizuar materiale të ndryshme, që shpresoj t'ju kem pëlqyer sa do pak shikuesve të emisionit të mëngjesit. Përveç bregdetit, ne vizituam edhe bukuritë e liçenit të Fierzës. Mirpo, aventura nuk përfundoi me kaq. Përveç bukurive mbitokësore, ne vizituam edhe bukuritë nëntokësore. Siç ishte ajo e shpellës Gryka e Madhe, e cila ndodhet në Grykën e Pejës, te e cila qëndruam 4 orë gjysmë. Lirisht mund të them se kjo ka qenë aventura më interesante, e rrezikshme dhe me më shumë adrenalin deri më tani. E përveç bukurive e adrenalinës, kemi pasur edhe materiale të cilat të kam bërë të qash e të kam bërë të mendosh, a thua si do të ishte po të isha unë në vendin e saj apo të ti. Hajria nga Prizreni apo ndryshe e njohur me Novkën Data, si dhe Agja Murat nga Prishtina, kanë qenë vetëm dy nga personazhet që kemi sjellë në emisionin sot, e të cilët punojnë punë të vështira për të siguruar ekzistencën. Edhe zanat lind kanë qenë pjesë e materialeve që kam realizuar gjatë kësaj periudhe të punës. E një prej tyre është këpucëtari, një zanat mjaft i nevojshëm për të gjithë ne, por fatkeqësisht edhe jo shumë i çmuar në ditët e sotit. Por jo vetëm kaq. Në fund, dua të shtoj se realizimi historieve në përgjithësi do të ishte i pamundur po të mos ishin koleget nga tereni dhe postproduksioni. Presoj që në të ardhmen do t'ju sjell materiale edhe më interesante dhe më atraktive se këto paraprakët. Sinqerisht, Ana.